Takimet e ambasadorëve me deputetët e tre forcave kryesore politike janë shtyrë për të martën, por diplomatët kanë vazhduar të apelojnë në mbështetje të reformës në drejtësi gjatë takimeve me politikanët shqiptar. Ambasadori e BE-s Romana Vlahutin ka shfrytzuar takimin e Këshillit Kombëtar të Integrimit për të kujtuar klasës politike se miratimi paraverës i kësaj reforme është rruga e vetme për një rekomandim pozitiv nga Komisioni Evropian. Unë vërtet shpresoj se reforma në drejtësi do të miratohet shpejt, sepse me miratimin e saj e me rezultatet e para të zbatimit të kësaj reforme, Shqipëria ka një mundësi që të marrë rekomandimin për hapjen e negociatave. Vlahutini ka bërë të qartë klasës politike se nuk duhet të shkaktojnë vendit të njëjta dëme që i solli diktatura komuniste. Vendi juaj ka humbur shumë mundësi për shtendërtim e modernizim gjatë shekullit të 20, por kjo nuk ishte zgjedhja juaj. Ky moment e kjo punë që është bërë për reformën duhet vazhduar dhe kjo është zgjedhja juaj. Ne jemi këtu për t'ju mbështetur me përvojë, ekspertizë fonde. Ne jemi me të vërtetë të interesuar për Shqipërinë. Apeli i diplomatës lartë të BE-s është mbështetur edhe nga demokratët e socialistët në Këshill. Unë personalisht nuk kam menduar asnjëherë se reforma në drejtësi do të ishte e lehtë. Përkundrazi e kam menduar si një gur të rënd ose më të rëndin, të cilin duhet ta ngrim për të hapur rrugën dhe për të vazhduar të ecim përpara. Jo për fat të brezit tim, shumë kohë ka rrjedhur gabim dhe trishtueshëm për shqiptarët në rrugën e tyre drejt asaj pikëmbritje të pashmangshme që është Europa. Por sjellja jonë si figurant politik të paaftë dhe pavullnet për ta lëvizur këtë gur, rrezikon të na bëj me më shumë faj se ata që e bllokuan Shqipërinë për një gjysmë shekulli. Sepse do të thotë që ne përfundimisht jemi përshtatur me të keqen dhe na pëlqen vetëm dëshkimi. Paraditën e së hënës, Komisioni Reformës në Drejtësi ka në agjendë miratimin në parim të draftit kushtetues, e kjo me sa duket është prova e parë për klasën politike shqiptare.